Ule zonin. Ulu në gjunjë. Motrën prostituto e punu. E që në kapitetin 33 se ja shiva listën e dashtë të mbile se na ka bezdit një motra shiva. Ergys do të rraf. Me Do të shih. do të rraf. Bo bërë që qik se Mos qaj. Po si po thojt e verdha që tash motra jote. Qa. Hajde më shajt shif shara. Ik Po si po motra dhe thojt e verdha. Ja ke shunjanit davakun e pillit shia. Nesër qia motrën, nesër t'ja blali adresën, shkoj qia motrën. Në adresë më lok me rob ti po lesja si ka llup gjaja i gjatë që shtu e mos duket në far trupi o lok. Rob të motrat. O shok, ma shoj mesazh në WhatsApp ti. O ger kurva. Po e ka Mama, me fajrit, o Ergys. Unë e njoh o plak, unë e njoh shumë jo. Se O ka. Ergys. Ja qi motrën Belgjikun aty, ja qia Një sekond, o Ergys. E, A e kap do të fajrin ti ka 25.000 pound cash. bo be. Pasha Kuranin. Rob mos bo kuranin su ja që ja rob to plake për 25.000 euro. O bish që s'jap këm kalamaj, ja ta mor konfirmimin tani, ma shë mesazhin nga lart e bishe. Me- Merë konfirmimin tani, merë Tek, lekët tani. Belgjikës, po si bona damin. Merë, Po merë lëviz. lekët tani. Qëto me tyra. Merë lekët tani. Për zotin. Po kokë të motrës, pasha shpirtin ati babës, po, po me tyra qëto. E pa me mira ka ti shot karin, buk Ka nga ta Belgjikës. rotin e ka karë tjere, Po karë. prit më një sekondë kërë se e di si të rrukajti nga hekrat edhe unë nga Anglia. Unë jam, Po, prit jo, sekondë jam më o plak, unë jam Lion, me rob shtëpi, përgjigje mos ma ka. Unë e njoh të shtëpia Kimetit o plak. Ka net e shoki jem, o su gjak e zon, jo ba blok, rob shtëpie, lake që rapet si buqe. O E çfarë shok, bëj kështu? gjo pak, do të them i gja. Do të them i gja ma e me për me. Folim Ti privat, edhe shkuj si privat, kurrës me flasim ta tamam, me rob shtëpi, rob mos fol çto, shkuj privat, po sta zgjedha muhabetin, shofsha marr rob qimi para keq që dyne vera. Për zotin. A e Po mre, rob, unë ta zgjedh muhabetin me katush çto për çto Francë, o plak Lion çto. Qa kam rob rrethina, unë përgjigjem rob. Për kokë të familjes. Po po kokë mo, po Me si për 25.000 euro, ka me rob shtëpie. Ja qifsha rob gjerë 25.000 euro. Rob pjet po i lëviz kam të mia vetë rob, s'ma ka, ja qimo të O shoku, ma shë mesazhin lart o shoku, po a jo, bish, don apo s'don? Po masi të krysh punën i ka lekët, ha? To të vinë lekët aty, t'jetë njeriu, të shofish lekët ti o bish, t'jetë njeriu aty ka për teje, të krye punën, o ti dorëzosh me një vend, po ta bësh si burra të bish mira, midis pjacës e shoku tjetër. O, Klajt, O shkuj shok, privat, shkuj Shia privat, motrë më vlla, me shku, shia rëp me mos mira fajr të vlla, ha midis pjacës live po, merr shkopin e bejsbollit midis pjacës, bën kres, kokë shteti po, sheku i ke Jan ta qifshin motrën në Monaco, Kuksian ta qin motrën, Kuksian. Monaco, Kuksian ta shkërdhen, brez mas brezi deri në 7 breza ti shin, rëp. Që kaq dim ne deri në brezin e 7. Ore mos Jo. kysh shumë të jorti, me ti po flasë o shoku si je këtu në shkruje lart, po jo. Po Po jo, do po të qim. don s'don. Tuj Belgjik, Doj, po ma, qin po, rob kja midis ku- Belgjikës unë A ka. Kuksian kjo Me bir. rob shtëpie. Don Po s'don, Kuksian, ty po jo. ju ka, shi po rob përveç edhe në shifra. Kukës, ju I, po përgjigje, shkruaj shifra se mos i Edhe gjet ku do mesazhe. Shqipëri, Shqipëri e ka ma kollaj unë ju shi rob. Më shkruaj shifrën, po jo, don s'don. Kaq më thuj. Kryj punën kjo bish, jepi lekët po të dush. Kuksian të Ose mos shin ha mut motrën. kot. Mos ha mut kot. Kuksian të shin motrën. e. Watch, po edhe në Shkodër ti shi rob. Po Rob su përgjigje shtëpie, ka ma veçan jep gjithë emrin jetën ti ta Shkodër, dish. Po s'ti shiva rob, po s'ti shova njerëz në shtëpi që tash unë ty. Hajde më shaj, ja mo të shin privat. Po s'ti shova njerëz në Shkodër, ti të po flet për Shkodër, rob shin, kujto se jam mirë pa njëri unë. Unë të shi rob të kar, seriozisht. Monaco, Shkodër, hajde në Belgjikë e kështu. Më vdek nana o çuna sa personi këtu më ka thënë janë 25.000 pound, i ja për fajrin tha. Për atë zot, a kupton? Për shallahun. Po ç'a të them tani, unë se di unë o bish se Rob mos me pa kur hajr rob. Unë me i pas jo 25.000, po 50.000 jap se unë kur e kam ra fajrin, kur ja kam qirë optu në fajrës, fajrën se ka njoft asnjë. Kur ja kam pas qirë optu në fajrës, ja ku është ti Toni si e dish të shoku im, kur ja kam pas qirë optu në fajrës, por shumë fajreve në për burgjet shqiptare, dakor, si ka pas njoft askush. Edhe une, po t'i shikoj këto TikTokut live, po t'i shikoj këto TikTokut live une, po s'ju kam ra mes, ju si bin këto mas koke, nga 20 vetë, o bish, vari kari nga 5 veta, më vine më gjajnë mu këtu më Londër, vari kari. Dakor? Po unë po s'ja u shqiva rob këtë TikTokut, po s'ja u shqiva rob t'i shoh në live, po s'ja u futa dhe telefonin gojë mos e më thënë Klajt Kurti. Ti në të live? Po më rob qim, t'ja pe më shkruj privat unë, bi njerëz unë, shkruj privat. Mos u vritni se nuk ka varreza më, thot. Po unë zbritë mor ti. Po ja të thanë. Kanë ardhë këto të firës krejt tu të shkrujt e, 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 rob s'pi që di, Ja rob, e. shifsha familjet gjithë ndjekësve të farës, ja shifsha familjet nga i pari ke i funit. Amin, amin. Ato janë tanë robshima, një një është një njeri, shi, ore, O kara, rob si ju si kujtoni si kështu, e, ja ku Ore, jam, ore, o, gys, një sekond, ore, gys. Ti që një sekond, jam qëtu në desin, prit, rob qima, shi ku jam, desin, ju shifsha motrën pill. U qëtu rri, o rob qima, qëtu e pi kafen, hajde ku t'ju shot kari me kara, shi ku jam, këtu në desin, ju shifsha rob, O, o, gjys, gjy dy herë në ajër tani se kam thonë Këtu para rri dy une, ditëve, dy herë në ajër. këtu une, Gjy si dy ku herë jam në unë ajër në kara. tani, gjy. Gjuj tani dy herë në ajër, me rrakin Shki gjy dy herë motra në ajër. personalisht, rob shtëpia, Me kupton. rrakin gjy dy herë në ajër, se do t'ja qim Unë jam rob. ky është, e ko po mshif një kar, rob, unë ju shi motrën, a kupton, këto si shajnë qëtu, këto që si lejnë këto qështu, qështu, u tek e tek, ua qi brezin e familjes, rob, deri ku t'ju maje, rob, deri ku deri në qa numi keni mashkullin ma të funit, ua qi. Very kind. Motor shima, ju shifsha rob. Ku e ke rrakin e gjys, më ke thonë që do gjysh në ajër dy herë, ku e ke rrakin? S'ma e Kari, rragën e vetë, si se të sa- shkoj unë çdo vit të ti unë shak. Për mbajtje pa leja, e budalla bo shak. Po jo mos e kja ka, ore, gys. Atë Të gjështë pa me rragën, Me ore, rrakin shak. gjy dy herë në Ka ajër. Ore, po, gjys. po vine gjujnë e motor shqip, që tu lagje, po s'ua qiva motor me 50 me 50 arab, Pa, s'u si ka mas s'ka pi vetë. motre me arë Ore, ndion me gjys. bo karderë asnjë, se ja Për qim një rob sekondë, të kur se ke shlef, ki me Pa fërka pa pa ore, gys. vetë, o budall, për mu luj një O, qinë rob. zot, Kapi koka, për mbje për vjellë, o, gys. A, vjesh. Ore, gys, a më gjonë pak, ore, gys. Po, po, të gjuja. Olla, nëse ti ke 50 lata për me apo vish, ti vetëm se ka shajt shmi. Kja ja nisur na çau kari ki me barbonën nëpër telefon, a ki me bërë ka që ki. Thirën, thirën, do ka dhe thirën, do t'ja qim atë rob mund pillë. Dalin arab që i ka thonë fire, dalin arab burr, ti bin gjeri. Po po s'ua qiva motor unë e kret, një ka një, qa ka burgur korba, si të plak, se mu m'njofi Ore korba gys, a s'kret. të bën një gjë or gys për kret, or gys. A qim atë Ruaj rob. mesazh, fare, o Klaj. vish, unë ta Shkuj privat, o garantoj. Klaj. Do me Unë zgjedh ta gar- muhabet, shkuj privat, jo që tu. Okej, do shkruaj privat. Jo kaq, rob që kaq ditë përgjigjem unë, rob të Okej, ma bëj privat edhe do ta bëj fëllom, shkruaj privat o bish. e ke me m'njof mirë. rob. Për shtu Okej. një janë, o plak, shtu rob qa ka rob në Belgjikës ma ka, unë i kam krahët e mia, i kam zeta, di ku përgjigjem, ua qi, brez mas brezi, rob, deri në 7 breza. Edhe ty o motorqim, kim, kush ka një rob qim. Rob qim, se knem qa follow, pill rob, Ore, se mos kne rritu mos shaj. e merr, o vlla, një sekond. Bëja një ftesë fares tek e tek, mor vlla. A ka mundësi t'ja bësh se ke një djekse të fares tu kret? S'ma pa do mua. Jo, le ta pranoja, ata thuj bëja një ftesë, vlla, si shkruajnë tona. Bëja një ftesë, jo hajde zimi si burrë tek e tek thuj. Po vdek Fila. motra rob, po për shpirt babës po rob. Tek e tek kur ti shoh kajë rob. Me rob shtëpi kur ti shoh kajë, se di Po s'ma shko ka, më edhe rrafë po të më vetëm lag. për inat ton shqiptarëve sy të gjithë to, si Si kanë rob shajt edhe me mraf, mraf me plasi kajë, unë i shkoj rob. Tek e tek. Kush më të rraf, më raj pidhi motrës, më tall karen ti e gjysë. O rob tu një shkoj, s'ma kajë rob. Edhe me mraf, më rob më pidhe marr. Po e marr për si, për o shok, se ka, se qa mu karder. Na i far karderi. Po, unë i përgjigjem o plak, unë e di që ati jam, ja qi motën, kështu tek e tek unë i shpartalloj, kanë dush, ma Po kajë, bodybuilding me qenë. Flasim më vonë, flasim më vonë privat, ne unë ti e ky daku që ka lekët. Flasim më vonë privat. Aq ne. Por që i ka lekët zotnia, s'kam lekë unë oshe, ku ti kisha lekët ju kisha dhënë një 20, po ja ja, ja kisha dhënë 50 në Do orë, t'ja se kanë ardhur qim rob sot kanë me ardhur aty kanë nesër, ardhur po mund, di ca ti rob t'ja qima qim që motrën kanë dhënë Belgjik, bukë, ku rrin kanë ai ardhur rob kanë ardhur qim për fajre, motrën kaj, rob, ku rrin. kanë përzënë emrin atij, se kanë ardhur Ku rrin për ai ata, po motër kanë zënë kurva emrin. atje. Kanë zënë emrin e Semit, Karit, kanë zënë emrin e atij, mu më kanë rënë lekët e Semit, s'm ka ras një muaj. U shoku, ai ka shajt të janë shqiptar kurva birse, ai ka Mos shajt këtë shkoj, fëmijë, unë jam mos i fol më këtu flasim Prit mërkar, unë jam budallaj dokumentum nga 7 nga 7.